Thabit bin Qurra, ushqua në gjysmën e parë të shekullit të 9. Thabit bin Qurra është një ndër figurat më të rëndësishme shkencore të Islamit. Ai drejtoi observatorin astronomik të Bagdadit. I ndërtuar prej kalifit Memun, u mor me matematikë, shkroi për mjekësinë dhe filozofinë, përktheu në arabisht 3 përfaqësuesit më të mëdhenj të mendimit shkencor grek: Euklidin, Arkimedin dhe Ptolemeun. U mor me shkencën e llogarive dhe futi idenë e qendrës së gravitetit të figurave gjeometrike. Ishte gjithashtu pararendës i Descartesit, Kartezit, në gjeometrinë analitike. Atij i përket zbulimi i numrave miqësor. Quhen numra miqësor ato çifte numrash në tërësi ku secili prej tyre është shuma e të gjitha mundësive ndarëse të tjetrit. Shembull, 220 dhe 234 janë numra miqësor sepse 220 është i plot pjesëtueshëm vetëm me 1, 2, 4, 5, 10, 20, 22, 44, 55, 110. Nëse i mbledhim këto numra, 1 plus 2 plus 4 plus 5 plus 10 plus 20 plus 22 plus 44 plus 55 plus 110 barabartë me 284. Dërsa 284 plot pjesëtohet vetëm me 1, 2, 4, 7 dhe 142. Nëse i mbledhim këto numra, 1, 2, 4, 7, 142 barabartë me 220. Thabit bin Qurra arriti të zbulonte edhe formulën që na jep çiftet e numrave miqësor. Duhet pasur parasysh aty ku gjën x është një madhësi e plot e njëshit. Kur a, b dhe c janë që të tre prim, atëherë n barabartë me 2x a b, n2 barabartë me 2x c. Kur x është i barabartë me 2, numra miq n dhe n2 janë 220 dhe 284. Pikërisht punës përkthyese të Thabit bin Qurra, i detyrohemi për njohjen e një teoreme të shquar nxjerr nga studimi i Arkimedit për ndërtimin e një shtatkëndshi të rregullt, e cila do të mbetej e panjohur dhe do të humbiste origjinën e saj sirakuziane. Ja rruga që ndiqet. Jepet segmenti AB, përcaktojmë në të dy pikat C dhe D, pozicionimi i këtyre dy pikave jep AD, CD barabartë me DB2, CB, DB barabartë me AC2, segmentet AC dhe DB dalin më të mëdhenj se CD. Prandaj mund të ndërtohet mbi CD një trekëndësh CHD i tillë, CH barabartë me AC, DH barabartë me DB. Përshkruajmë një rreth gjysmërreth në fillim dhe më pas një rreth të tërë në trekëndshin AHB dhe zgjathësim brind e HC dhe HD derisa të takojnë rrethin deri në pikat Z dhe E. Le të jetë të pika përbashkët të drejtësave BZ dhe HE. 4 pikat C të BH janë bashkërrethore dhe 3 harqet e rrethit BH AZ ZE janë në mes të tyre të barabarta, ndërsa 2 të mbeturit AH dhe BE janë dyfish i secilit prej tyre. Kështu që rrethi ngelet i ndarë në 7 pjesë të barabarta. Në këtë mënyrë përftohet shtatkëndshi i rregullt. Thabit bin Qurra vdiq në vitin 901, duke i lënë botës shumë të mira në fushën e gjeometrisë analitike dhe numrave miqësor, si dhe drejtuesi shumë punëve në fushën e matematikës dhe drejtuesi observatorit astronomik të Bagdadit.